kishin bojkotuar mësimin për të kundërshtuar përzgjedhjen e drejtoreshës së ri. Kështu, mësimdhënësit e gjimnazit Sami Frashëri në Prishtinë thanë se njëta ishte zgjedhur pa përfillur procedurat ligjore. Këtë e ka konfirmuar edhe zëvendës kryeministri Dukagjin Pupovci gjatë së pramtës. Madje njëti konfirmoi që inspektorati arsimit tashmë ka filluar procedurat për këtë rast. Konstatimi i inspektoratit është se procesi nuk është zhvilluar në mënyrë të ligjshme, për arsye të ndryshme procedurale. Inspektorati ka marrë vendim dhe e ka, them ashtu, urdhëruar drejtorinë komunale të arsimit në Prishtinë. Megjithatë, Pupovci bëri thirrje që mësimdhënësit të kryejnë obligimet e tyre e të mos e bojkotojnë mësimin. Ai ka përmendur shkeljet procedurale që janë bërë në këtë proces. Një udhëzim administrativ i cili parashë që kandidatët për drejtor duhet të intervistohen nga një komision tre antarësh, të cilin duhet të drejtoj një përfaqësues i drejtorisë komunale të arsimit. Përfaqësuesi i dytë mund të jetë i emëruar nga kuvendi komunal, ndërsa i treti nga ministria. Në konferencën e përjavshme, Pupovci tha se që nga e hëna mësimi është duke u zhvilluar me orar të rregullt.